Shijoje çdo moment me Prince Cafe. Më fal, e kom bo një gabim ma herë, kështu që më duhet me bo edhe një herë. Një kafe, 100 llafe. Me një filxhan Prince Cafe, i nxjerri 100 llafe. Ju faleminderit. Tepër filozofik. Shumë më mirë me Prince Cafe shijon çdo moment. Carpe Ditën, natë, mos e thuaj fjalë të keqe. Carpe diem. Ditën me diell, natën me han, e shijon çdo moment vetëm me Prince Cafe. Prince Cafe me pi shumë ta kanë. No. Dhe Prince Cafe, as dhap nuk t'i prish. A jena të bukur? Shko poshtë nëse jena të bukur. S'kena para, kemi Prince Cafe, e bëjmë gjesin badjava, jena për marshala. S'kena para, kena Po Prince ec mëre ti? Ore mos më shty! Hajde bia. Ciao. S'kena para, Zot na ruaj. s'kena para, kena Prince Cafe, e bëjmë gjesin badjava, jena për marshala. Mama se s'pushet ajo. Unë e lash gjysmë ore, 15 minuta gjysmë ore. Dolce Cafe by Bia Khalifa.